Por jemi të gjithë ne borxhli para demokratëve, para shqiptarëve, dhe mënyra e vetme për ta kthyer të borxh është përqendruar në ballë të agjendës publike, në ballë përballjes vërtet dhe jo seleksionuese, me një qeveri që ka vendosur rekordet e korrupsionit dhe të angazhimit krah për krah krimit organizuar për 33 vite pluralizëm, dhe po kështu në ballë të ndërtimit të një alternative jo thjesht shpresdhënëse, por realiste. Ky kontrast është i dukshëm sot e gjithë ditën. Por vëmendja jonë nuk është dhe nuk do tjetë tek ata që kanë mbetur mbrapa në agjendën e interesit personal. Sepse nëse harxojmë kohë apo energji për të angazhuar në këtë debat, ku na provokojnë, atëherë i bie të braktisim betejën e vërtetë, që nuk është me ta, por është për njerëzit. Dua ta përsëris, sa më shumë kohë harxojmë për njëri tjetri, aq më pak vëmendje do të ngelet për njerëzit.